Prokuroria posaçme antikorrupsion prej vitesh ka qenë në sulmet e Partisë Demokratike dhe i akuzuar si një organ i kapur nga Rama, por sërish Lulzim Basha dhe deputetet e tij këmbgulin se nuk heqin dorë nga projekti që vetingu i politikanëve të kryhet pikërisht nga ky institucion. Deputeti Ervin Saljani, i ftuar në Çimpeka Live, u shpreh se procesi do të jetë ngjashëm me dekriminalizimin. Ndërkohë ai heshti kur gazetarët Peka e Abilekaj si dhe avokati Gjokuta i vun përballë fakteve se si SPAK ka dështuar deri më tani në misionin e tij. Gjatë debatit, gazetari Peka solli faktin se nga 8 prokurorët e dosjes Basha lidhur me procesin e rrugës së Kombit, vetëm Arben Kraja, kreu aktual i SPAK-ut, është ende në sistemin e drejtësisë. Deputeti Saljani këmbguli se Kraja nuk ka qenë prokurori dosjes Basha, por ishte avokati Genc Gjokuta, ishte avokati Lulzim Bashës, që rrëzoi me faktet deklaratat e Ervin Saljanit. Nga 8 prokuror, nga 8 prokuror që kanë pasur dosjen e Lulzim Bashës, avokati është këtu, 4 janë shkarkuar. Një është dërhequr, dy janë drejt shkarkimit. I vetmi që e ka kaluar vetimin është ky zotëria që sot është kreu i SPAK Arben Kraja, i cili për çudi kishte harruar t'i bënte rekursin gjykatën e lartë për dosjen e rrugës Kombit. Më bëni gati se nuk dua se un kam pas se kam pas njëja. Prokurori që ka pas çështjen e Lulzim Bashës, se unë mbaj mend e kupton, po. Edhe këtë ta nxjerr tani, ka qenë në prokurori të përgjithshme Artur Selmani dhe nuk ka qenë, nuk janë të vërtetë ato dhe ta nxjerr edhe ata tani. Sepse kam pas, se kam pas njoje. Dhe nëse nuk është kështu, nxjerr edhe këtë tani dhe ta shohim. Atëherë, një sekond. Ti ke pas. Nxjerr edhe këtë tani, se ta nxjerr ti nxjerr tani të gjitha. Çfarë guximi? Çfarë guximi? Po se shikoj çfarë thua ti, mbas sa kohë thua ti këtë. E that, jo prit. Rikthen mbas ku diu sa vitesh mbas? Mbas 20 vitesh që e ke mbrojtur Lulzim Bashën, rikthen një gjë që s'qëndron fare. Pra çfarë do të thotë? Cili është elbi diskutimit? Cili? Marrove se tash nuk kanë ftu për monolog. Po, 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 cili është elbi? Kur guxon të deformosh fakt se fjalën mashtrim nuk po ta them se është pakrand. Prit. Po nxjerr edhe këtë që të thash. Saljani prit, kur guxon të deformosh faktet në pranitë e avokatit të zotit Basha për të qenë fjalë. Një sekond, një sekond. Ju that nuk ka qenë kraja. Ju that nuk ka qenë kraja. Avokati rëgjia. Nuk thash nuk ka qenë kraja, nuk kam thënë kush ka qenë. Ky zotëria këtu është Artur Selmani. Jo, më ka qenë Ben Kraja që ka qenë. Ja, avokati zotit Basha. Vetëm sa gjyqësor ka vënë Artur Selmani bashkë. Ka shkuar apo jo? Ka shkuar vetëm sa gjyqësore, po kush ka drejtuar hetimin? Hetimin Arben Kraja, më ka thënë. Ju keni qenë avokati? Avokati i Luzinit. Gazetari Anton Abilekaj rënditi të gjitha dështimet e SPAK, ndërsa argumentoi se nëse Rama dhe Basha janë në një marrëveshje, ajo do të jetë për PD-n më e dëmshme se 2017-s. Nuk mund të. Ju i propozoni ta bëjë të gjithë SPAK. Të hapësh prap mujku të mëlçit në qafë dhe i thuash mos ja. Pra pastroj produktet e vendit penale. Ofër leja. Se ka akoma. Do të flasim për to. Ka akoma. Ka këtë që ju në 2018 ne propozuat Edi Ramës dhe Edi Ramës e pranoi. Pse mendoni që Edi Rama do ta pranojë sot? Për çfarë arsye mendoni që Edi Rama sot do të pranojë? Çfarë ka ndryshuar që ne nuk e dimë? Zhvillimet në Partinë Demokratike ishin pjesë e debatit, teksa deputeti Ervin Saljani u shpreh se Basha nuk shkarkohet pasi kuvendi të miratoi statutin e ri, pasi është zgjedhur kur në fuqi ishte statuti tjetër. Ndërsa ish sekretari i përgjithshëm Arben Ristani, që ndërhyri në një lidhje telefonike, argumentoi se kuvendi kombëtar ka për tagër dhe të shkrijë Partinë Demokratike dhe është organi që vendos rregullat e reja. E qartë, zoti Saljani tha që edhe nëse ka ndryshime në statut, që kryetarin nuk e shkarkon Këshilli Kombëtar me 50.1, por e shkarkon me 50+1, por e shkarkon në kuvendi kombëtar, nuk ka fuqi prapaveprues për zotin Basha pasi ai është zgjedhur me statutin e vjetër. Atëherë kuvendi mblidhet dhe merr vendimin e vet, mundet për shembull, mundet opsionale. Po. Më dëgjoni? Po. Atëherë se mundësit janë të ndryshme, por keni parasysh që kuvendi ka kompetenca deri në shkrinjën e partisë. E dini këta, apo jo? Jo, këtë se di. Pra, atëre, kuvëndi ka kompetencë deri të shkrijë partin. E ka kompetencë të shkruan statut. E thash këtë, jo se do të ndodhë, por për të thënë gamën i gjërt kompetencave që ka kuvëndi. Atëre, kuvëndi mblidhet, ndryshon statutin, ndryshon çdo lloj procedure që i duket e arsyeshme që duhet ndryshuar, hynë në statuti në fuqi me një herë dhe fillon vazhdimi mbledhjes kuvendit mi bazë në regullave të statutit të miratuar. Pra, mund të zhvlerësoj çdo regull të më pashëm dhe të vendos regullat të reja për mënyrën se si do përcjellë partia më tutje. Pra e ka këtë kompetencë? Po. Saljani, qofse keni replika për kundërshtim me këto që thotë zoti Ristani?
Ha, mos thuaj se po më fjalën, thuaj tani. Mendon ndryshe, s'do no comment si zotë sheh po sekeni. Unë qëndroj të gjitha gjërat të dakordsuara. Ktu jemi dhe diskutojmë. S'kam asnjë